Në këtë mënyrë, Kiara Tito hedh poshtë gjithë komentet negative mbi tatuazhin e Luizit, na tregon edhe disa gjëra që nuk i dinim për të. Luizi e Kiara festuan një vjetorin e njohjes së tyre, teksa Luizi ka vendosur që të bëjë tatu portretin e Kiarës, ndërsa Kiara ka postuar një postim me fjalët më të bukura të dashurisë dedikuar atij. Për tatuja që bëri Luizi në ditën e sotme, mori shumë kritika e çuditshme, por po, e kritikat ishin pikërisht për mënyrën e realizimit, teksa shumë fansa në Instagramin e tij shkruan se tatuazhi nuk ishte as pak e ngjashëm me Kiarën. E Kiara duket se së fundmi është përgjigjur vetë këtyre aludimeve, teksa ditën e sotme ka postuar një foto të krahut të Luizit me tatuazhin e ri dhe ka shkruar: "Sot u zgjova kështu, duke u mbyllur gojën një herë për gjithmonë aludimeve." Ajo ka thënë në një postim tjetër se ky është surpriza më e bukur që i ka bërë dikush, teksa kujtoi edhe dedikimet e këngëve, por edhe propozimin e martesës si dhe martesën në natën finale të Big Brother. Kiara, siç dihet, që është shumë aktive në Instagram, ka bërë të ditur se një nga trendet e fundit në këtë rrjet social i ka pëlqyer shumë. E kjo është një trend ku tregohen disa nga të dhënat e saj personale, si dhe hobit apo fobit, teksa Kiara thotë si i pëlqen ky trend, ndërsa ajo që vjet në re është statusi shoqëror, ku ka shkruar e martuar duke hedhur poshtë dyshimet se martesa në finalen e Big Brotherit ishte e vërtet apo jo. Teksa ndër të tjera ka shkruajtur: "Mosha 27, gjatësia 1.69, numri i këmbës 37, shenja në horoskop mbretëqjap, fëmijë së shpejti, mamaja një vajze, tatuazhe 0, fobia, akrofobia, klaustrofobia, thalasofobia, ushqimi preferuar fasulet, gjyra preferuar e zeza, pija preferuar gin tonic, kafsh nuk kam. Statusi martuar, muzika e preferuar R&B, ka shkruar ajo, teksa kjo story është pëlqyer shumë nga fansat që duan të dinë gjithçka për të.